Ai u ringjall. Me të vërtet u ringjall. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e marta gjatë 8 ditëshit të Pashkëve, koha e Pashkës. O hy më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Si ari agimi i dritës, qiellin nga lavdet jehon, bota prej shendit galdon, ferri ulërin nga grahmat. Kur mbreti shumë i forti, i shem fuqit vdekjes, nën këmbë drydhit artarin, të mjerëve u zgjidhi prangat. Ai që me rast të mbyllur rreptësisht ruhet nga ushtari, nga dhnyes me zulm fisnike, ngrihet fitues nga varri. Tashmë u çlirua feri prej dhembjesh e rënkimesh, sepse u ngjall Zoti ynë, plot shkëlqim thret engjëlli. Për herë ti rrofsh ndërmendje o krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus ty të qoft lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashk me atin e me shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Krishti i ringjallur e shndriti popullin e vet të shëlbuar me gjakun e tij. Aleluja. Psalmi 63. Shpirti i jetshëm për hyjin. Kisha ka etje për shëlbuesin e vet me dëshirë që të shuaj etje në burimin e ujit të gjallë që rrjedh për jetën e pasosur. Krahasojmë Kasiodoro. O hyje im jeti, qysh në agim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret e that e pa ujë. Kështu erdha në shenjtrorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bën ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hije në krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdioatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krishti i ringjallur e shndriti popullin e vet, të shëlbuar me gjakun e tij. Aleluja. Antifona e dytë. Shëlbuesi ynë u ngjall së vdekuri, ti këndojmë himne lavdi Zotit hyjiton. Aleluja. Kënga marrë nga libri Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Lavdëroni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e tij, thot shëngjoni tek Zbulesa kapitulli 19 rreshti 5. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujërat që jeni për mbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o era, bekojeni Zotin. Zjarre nxehtësi, bekojeni Zotin. Acare vap, bekojeni Zotin. Vese brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e det, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetët ima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendet të qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin.
Bekoje o Izrael Zotin, Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. priftërinë e Zotit bekojeni Zotin, Shërptorët e Zotit bekojeni Zotin. shpirtra e frymtë të drejtëve bekojeni Zotin, Shenjtër e të përvujt në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin, Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore, I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. shëlbuesi ynë unë gjallë së vdekuri, ti këndojmë himne, lavdi Zotit hyjë ton. Aleluja. Antifona e tretë. Aleluja, Zoti u ringjall, sikurse pat thënë. Aleluja. Psalmi 149, festa e megjve të Zotit. Bitë e kishës, bitë e popullit të ri, le të galdojnë në mbretin e tyre që është Krishti, pa thënë Esikjo. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli krijuesi të vet, bitë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle. Le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy tehshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, Zoti u ringjall, sikurse pat thënë. Aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga Veprat e Apostujve kapitulli 13, rreshta 30 deri në 33. Hyi e ngjalli Jezusin prej të vdekurish. Ai ju dëftuai gjallë për shumë det atyre që bashkë me të që ngjitur prej Galilejës në Jeruzalem, të cilët tani janë dëshmitarët e tij para popullit. E ne u shpallim lajmin e gëzueshëm se premtimin që hyi u pa donetërve na e plotsoi neve, bijve të tyre, duke ngjallur Jezusin sikurse shkruan në psalmin e 2. Ti je biri im, unë sot të linda. Kjo është dita që e bëri Zoti. Aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë. Aleluja. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Jezusi tha, Mari, ajo e njohu dhe i tha, Mësues, mos më mbaj, thot Zoti, se ende nuk u ngjita tek Ati. Aleluja. Kënga Zakarisi pas Lukës ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit, Që pa dhe shpërbleu popullin e vet, ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit Ati ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profeti të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ia falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Jezusi tha, Mari, ajo e njohu dhe i tha, Mësues, mos më mbaj, thot Zoti,
se ende nuk u ngjita tek ati. Aleluja. Lutjet e besimtarve, ti brohorasim Krishtit, i cili tempullin e rënuar të trupit të tij prapë ngriti dhe atij t'i drejtojmë lutjen tonë. Na jep o Zot frytet e ngjalljes sate. O Jezu Krisht shpëtimtar, në ringjalljen tënde, grave dhe apostujve, u shpall gëzimin, duke e shpëtuar mbar botën. Bëj po të lutemi që të jemi dëshmitar të tu. Na jep o Zot frytet e ngjalljes sate. Të gjithve u shpall ringjalljen me të cilën do të ringjallemi në jetën e re. Bëj po të lutemi o Zot që ta shpallim ungjillin tënd. Na jep o Zot frytet e ngjalljes sate. Ti shpesh u shfaqe para apostujve dhe Shpirtin Shenjt e hukate mbi ta. Për Trienën e po të lutemi Shpirtin krijues. Na jep o Zot frytet e ngjalljes sate. Ti u premtove nxënësve tu se me ta do të jesh deri në fundin e botës. Rri ne sot dhe gjithmonë qëndro afër nesh. Na jep o Zot frytet e ngjalljes sate. Ati ynë që je në qiell, u shejtrofte emrit, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj, ti me sakramentet e pashkëve na edhe shërbimin, vazhdoje gjithnjë veprën e hirit tënd, që populli yt ta fitoj lirinë e përsosur dhe t'i arrijë në qiell gëzimit, e që tani na bëj ta sprovoj me gëzimin e festës së pashkëve, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.